Shoqata artizanëve dhe zeve në Shkodër ka hapur në pedonalen Kolidromenu panajirin e Shën Valentinit. Kryetari Zev Gjini tregon se panajiri do t'jeti hapur për 3 ditë, ndërsa bën me dije se kësaj here artizanët kanë sjell punime që i përshtaten atmosferës së festës të së dashuruarve. E fillojmë këtë vit 2022-shin me këtë panajir që kemi hapë sot, i cili do vazhdoje 3 ditë. Me këtë rast ne kemi edhe festën e Shën Valentinit. Sigurisht që kemi përgatitur edhe artikujt veçantë, dhe këtu është edhe mundësia për të bler dhurata dhe për të dhuruar njerëzve të dashur ton dhurata të bukura për festën e Shën Valentinit. Ndërkohë Zev Gjini bën me dije që ka firmosur edhe marrëveshjen me Bashkinë Shkodër për planin e aktiviteteve gjatë vitit 2022. Është një nisme e mirë e panajireve për këtë vit, masi ne këtë ditë miratum edhe atë kontratën marrëveshjen me bashkinë për vitin 2022 dhe janë të programuar të gjitha panajiret gjatë vitit. Ky vit do të jetë sigurisht me rezultate më të larta në kuptimin e rritjes shtimit të artizanëve pjesëtarëve të artizanëve në panajire. Do mundohemi që të sigurojmë edhe artikuj edhe artizan të ri. Për këtë vit ne kemi deri tani 6 artizan të ri, jo vetëm nga Shkodër, por edhe nga qytetet e tjera, në mënyrë që me masivizu sa më shumë për të paraqit atë figurën e artizanatit tonë në Shkodër. Panajiri Shën Valentini do të jetë i hapur edhe në datat 13 dhe 14 shkurt në pedonalen Kolidromenu, ndërsa artizanët pjesëmarrës kanë prezantuar punimet e tyre më të veçanta lidhur me datën e shënuar.